Termocentrali i manastirit nuk prodhon më energji elektrike për shkak të një defekti të ri që kishte në bloku 1, ndërkaq bloqe 2 dhe 3 të termocentralit ka kohë që nuk punojnë. Maqedonia e Veriut po harxhon energji elektrike nga rrjeti i transmisionit, për shkak ka marrë disa paralajmërime nga rrjeti evropian i energjisë. Nga elektranat e Maqedonisë së Veriut informojnë se për shkak të një defekti në bloku 1, i cili nuk ishte mundësi të riparohej, derisa termocentrali ishte në funksion, mbrëmë në orën 3, bloku 1 është këputur nga rrjeti elektrik. Ata theksojnë se kjo mbyllje është me qëllim që të riparohet gypi i dëmtuar. Sipas elektranave, defekti pritet të riparohet deri në mbrëmje, ndërkaq paralajmërohet rikthimi plot i funksionimit të bllokut. Po punohet edhe për aktivizimin e bllokut 2, i cili ishte në riparim dhe pritet që ky impian të jetë në rrjet deri në fund të javës, thuhet në komunikatën e elektranave, ku sqarohet se kanë kapacitet për të plotësuar nevojat për energji elektrike, respektivisht kanë rezerva për rastet të ndërprerjeve të tilla të shkurtra. Nëse një komision i drejtuar nga ministri i ekonomisë Kreshnik Bekteshi do t'i kërkojë qeverisë shpallin e gjendjes së krizës energjetike, megjithatë ekspertët u bëjnë thirrje autoriteteve që të hartojnë më njëherë një plan për të përballuar krizën energjetike. Termocentrali i manastirit shpeshherë ka defekte dhe ndërprerje të punës së ndonjërit prej bloqeve që prodhojnë energji elektrike. Të premte në rreth manastir shpërtheu një zjarr, i cili shkaktoi dëme të rënda në transformatorin e bloku 3. Elektranat informojnë se bloku 3 nuk do të përdoret për prodhimin e energjisë elektrike, por bloku 2 do të rifilloj me punë.